Mësillni Biblën. Kërkesën e çuditshme e ka bërë Blerim Çela, aktualisht i izoluar në dhomat e paraburgimit në burgun 313. Ish kryekontrollori i shtetit prej mos e një jave i arrestuar, është i bindur në pafajsinë e tij. Për këtë, ai ka mbështetur shpresat jo vetëm tek drejtësia, por edhe tek Perëndia. Kërkesa e tij është bërë në një moment kritik të hetimeve. Sipas disa burimeve, në prokurori është paraqitur një person, ish pilot, dhe ka depozituar dëshminë se ka parë me sytë e tij tre helikopterë të mbushur me armë në drejtim të progonatit. Pikërisht për këtë akt, dërgimin e helikopterëve me armë është akuzuar dhe Blerim Çela, i cili akuzën e prokurorit ushtarak e ka quajtur një absurditet dhe ka hedhur poshtë. Me sa duket, zoti Çela e ka humbur besimin tek drejtësia, ndaj ka kërkuar librin e shenjtë me qëllim që të paktën të shfaqësohet me Zotin. Por kërkesa e tij specifikohet dhe në një pikë tjetër. Ish kryetari i kontrollit të shtetit Biblën e don në anglisht, pasi në shqip e ka lexuar një herë. Por me që ligji nuk e lejon futjen e asnjë lloj literature në dhomat e paraburgimit, drejtori i burgut i ka thënë avokatit të zotit Çela se për kërkesën e tij do të vendos vetë ministri i drejtësisë.